Kur vjen, Vilma ke dytë për plasët, se a bine ke nuk plasët, si në autostradë. Jo, plako, Vilma është me frena ma bjesë, lale, ja bërë, tik, Vilma, Vilma, kajtë nuk jom vrasa, kur jom për plasët, nuk ja kap sensori, sensori. Si e love, mirë. Vilma, tokit, toke Vilma. Qa bërë, falim dhe jetë. Nona, toke Vilma, jo ti si vjen vjen. Toke Amina. Oke. O zodi mo. Qyqa, nona. E, mi mbrama, përshëndetje, mi se vini sonë të tërru. Krip, mbëlsir, ha. Mbëlsir, krip dhe piper. Apo që, mbëlsir dhe ndryshe. Në, në, në. Në? E, qëtë. Qëtë, qëtë, në, në, bukur. E, me gjithë se sot në fakt duhet ishim të mërzitër. Se? I ka ndodhur një pa bërë ati të dëshurisë të ndë. I erdi Erdogan, i edhjun. Jo, lërata. I ndodhi një gjëtë jetë për të demon ti. Nga ju pudla prap si doli njerë me pullë gjo? Prap, po pulla nga mbra pa kse rratë? Se me një pullë për para doli? Jo, jo, të është i ma pampers. Jo, pa, e verë dhe para doli, mos nga dalë dhe e kafa mbra pa se në... Ike, Edrejt, bajza, shpet ke veni uj, bajza, se të e thajmë pas pak. Amon, mërë, amon. Në fakt, duhet të ishim të mërzitu, po nuk jam. Fare, për gjithë, e bën, ishpëton, Bofshajer, Bofshajer. Që e ka pas ongër Muzaferin të shkotën shkollë baletë kërcetën që shqipurë. Më pak, një angritë të tensionin danës. Amina, ke një rëdullim kogë në mangët, bëje? Se e rëdullove i kogën një... Ja, shkundje. A, bravo, yes. Shkundje votën. Duke folu Redi Rama, folu Edi të lumë të goja, folu mbrotë të drejta tona. Jo, jo, nuk ka të bëjmë me këtë, ka të bëjmë me elektrikën. Qa ka? I ikën dritat. Jo! Po! Ku? Po! Tek muzeu. Mos! Tani që po flasim, muzeu kombëtar është pa drejtor. Nuk ka më drejtor. Jo, pse? Po ndo qa se zbaj, i drejtojt muzeut, e ke pak e Sasha, e ke pak e Sasha Baron Cohen, këtë diktatorit, ja po. Dite një pak në vëmëndje, vet Edi Ramës i ikën dritat, e imagino aty në lush një qkretë që u bëhet, a këtë një ka Tropoja, ka Tepelena. Mune mes të fjallës? Në mes të Tiranës, o shëheja e oqit dritat Edi Ramës. Mosë, mosë. Ose ndosha të ta ke zënë nëma, ose Malkimi asaj... Pa jam mërdjallë... Asaj, si qëhut me para muzeot, ma thuaj, ma kujto pak... Në në Shqipëri. Në në Shqipëri, që s'po e restauron. Ja që të gjithi. Në stacioni që jeshke 15 ka që jeshke bështet njëri, duhet i gjuhu framë që... Gjithi këto pamje! Kryeministri Edi Rama. Mirëdita gjithve. Pësoj që prezentimi që bëri Ministrisë e Shtërrus, unë do mundohem shumë shkurtimisht të them disa fjalë për faktin domethënës që deri sot, kur po i afrohemi gjysmës dytë. Po i afrohemi gjysmës dytë. Shënoni me dritat. Defekti përgjithshëm, sinjor tenente. Ska gjë, mos u mërzit, na ndodhe dhe ne. Na ikin dritat, shtëpi dhe ngelemi pagatuar. Mos u mërzit. Aman e lafin dhe lanë përgjysim se mos. Të shkarkohet direkt drejtori OSHE-s. Muzeot këntar. Më të lutem, muzeot. A i që ka lëvit Chelsea, që ka varë gjaketën këtë Chelsea. Shka, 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 dhe njerë, ti ndajmë gjatë. Mos i bim qafë muzeot, ati drejtojt muzeot. Ska puna i, a i vetëm salën va. Tu e ka punë dhe më dhe në OSHE-ja. Ose shëja, ose tëja... Provokacija, sabotacione! Edi Ramës... Sabotin! Ti ikti drita t'ju... E ku pa? E ku? Si a hoqet ke Erioni, ke këto që flasin para ti, po te ka i... E ka i? Edi Ramës!
Ja si të migin mund drita të duke, tona bejo. Kur? Ja dhe mund njegin. Dy tragedi ka ndonë kur ka njegin me Realin e Madrid dhe Edi Ramës gjatë fjallitit. Që u fliqëm para së gjithë botës. Nese. Edhe kam Cristiano Ronaldo në shpi që apo, ja, prapi. Ja. Ja, Cristiano. Ja, po, Cristiano, eko, eko. E, që gonë, ju thakis bët kë vëmë. Ja, asta siempre se ca luqe, kështë të paese. Ja, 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 ja. Ja, ja. Zbot kë vëmë, ikë drita dhe këti. Ja, pra ndaj nuk doj që dikë drita pikrisht Edi Ramës më hajtë. Qa po flisë, qa po thoshtë, se jam me rakë, ha? Në këtë mandatin tonë. Mos ishte ajo që do bëjnë rajonin digital. Policin digital. Si rajon policie digital si është, është Facebook si është. Nuk mos u mëna ku fare. Ose i ka thënë veterana. Sa të filloi këtë fjali, hiqni drita se s'kam çfarë them. Ai ka ndërtuar drita apo. Do të gjerë një iPad në rrugë që është policë. Edhe ti, o policë. Një Android të vogël, bukur. Kalem në një moment tjetër, shpesh se kemi kohë, në një moment tjetër. Ka filluar lançimi dhe prezantimi i këtyre kandidatëve për bashki në vende të ndryshme. Kënaqja tu pa fushat, jemi në qytetin e Patosit. Ah, oh, kënaqja tu pa fushat. Doli kandidatja për bashkitë. Ju uroj suksese. Suksese, ke nevojë, suksese, ke nevojë. Edhe tha, e shkreta në fund fare. Tregom, ma tregom. Dua ta mbylla me një shprehje shumë të bukur. Nga Çehovi, nga Pushkini, nga ku? Që e kam lexuar në një libër. Aha. Edhe filloi ta thoshte shprehjen. Sot në kësaj ditë sa kam arru do të... Ma të rego pak shprejnë usë unë kortë për këtë. Në do të bësh një punë, besoj burra, më falni tha. Në burra, do... burra, se pa të punë burra të bëjnë, ha? Në do të bësh një punë, thua ja bu... Më falni dhe njërë. Po, pra ja thua burri dhe e bën burri, qërë. Më falni dhe njërë se dhe në do të bësh... Ma të rego, ma të rego. Qikoja, qikoja. Ajde, olgajde. Do të qikojmë në televizor. Do ka tundës atje, di unë. Së pari më lejoni që t'ju kërkoj falje për vonesën, por sa po erdha, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës më premtoi që herën tjetër do vi shumë shpejt sepse nuk do të ketë trafik të rënduar. Vazhdo, më falni. Mike të nderuara, kam kënaqësinë veçantë t'ju drejtohem dhe t'ju uroj gjithsecilën një për një. E moj shoqeni, moj motrani, më shikoni mua që kam ardhur nga Marena e më kanë vënë këtu në presidium. Të nderuara Mikesha, nuk është e nevojshme të jemi kundra burrave për të qenë prograve. Mirë mama, po ti nga gazetat për merë kësu. E mi në qikë si fillim si kur do ma kuptoj njeri. Duke mbyllur fjallën ti me doja të citoja një thonje shumë të zgjuar, por një kohësisht edhe këshill për të gjithë votuesit. Besojini një burri nëse doni që diçka të bëhet. Besojini një burri nëse doni... Dalin më të mira diskutimet paletër. Paletër? Dëgjo mua. Më falë, besoj në një burri, nëse doni... E dëshur... La e... Kë jam e të keqen? Ha, kë? Nëse doni... Më falë... Po që të duhet ty të shkruash makinë në shkrimit me uruar? Nëse doni që diçka të thuhet, besoj anë një burri. Nëse doni që diçka të bëhet, besoja në një gruaje. Po nuk e ka fajnë kjo, Brenali. Ah, moj soqeni, moj motrani. Ka qenë shtypi, dhe vëllon, botimi ka qenë njom, dhe nga që është gjithë faqa me faqe, ka ma... Lashu e ka lecitur ajo. Jo, tazi nuk duhet të lecoje këtu. Po këtu mbrapat ka dalë, tash se kur ke paskuar pletët. Si herën e parë, si të dytën, si të tretën. S'ka gjë, unë të uroj shumë suksese. Shumë ke nevojë. Ti e marrë bashkinë e Patosit, e bëm Patosin fush me lule, suksese. Me këto thënje nga Çehovi, nga Pushkini, nga Krenaqë. Lërë. Si a i, shërë la fond, Napoleon Bonaparte. E dhe temi me dhe pas pak me një tjetër ngjarje. Tjetër zullum. Ba. Një sekundë se po më shikojnë gotat, kam tur me volë. Gjimnastikën e mëngjesit? Po, note? Boje çik çapo boje. Çapo boje, boje shpejto. Boje shpejto. Nga gjimnastika e mëngjesit. Ty lali, bukur. Vjen më pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.